Aktori Xhevdet Feri dhe regjizori Artan Minarolli janë përkultuar në një mbrëmje homazh në Durrës në teatrin Aleksandër Mojsiu, ku shfaq filmi premier Delegacioni, fitues i shumë çmimeve ndërkombëtare. Xhevdet Feri, aktori dursak që humbi jetën pak javë më parë, ka ardhur në vendlindje me rolin e fundit në filmin e tij të shfaqur. Edhe regjizori Artan Minarolli u largua nga kjo jetë shumë herët, duke lënë nga pas veprat me të cilat flasin. Julien Varfar, kreu në detyri bashkisë së Durrësit, tha se momenti për të kujtuar figurat e qytetit dhe të gjithë vendit vjen në momente të për të vështira për qytetin, si që janë ato për ringritjen e ti. Emocion, pa marrë shkjarën një situatë të tjilë, që një situatë të shpërimi për në ringritje, një emocion shumë i madhë në fillimin e premierës e një filmi këtu në Durrës, të lënë mes në i madhë Minarolli dhe i vazhdoj në regjizori famshëm Gjera Limani. Kjo situatë vjen çik shumë ndryshme nga situatët e tjera. Është situata ku dëshpërimi i ringritja dhe sërish dëshpërimi sot në kujtim të dy figurave të kinematografisë, regjizorit të famshëm Artan Minarolli dhe aktorit të shquar të qytetit tonë dhe të gjithë Shqipërisë, zotit Xhevdet Feri. Ky film është rikthim në mënyrë simbolike për aktorin tonë të qytetit, ndaj dhe për ne është kaq e rëndësishme kjo mbrëmje, tha kryetari i bashkisë. Ne sot na vjen me një veçanti që na vjen bashkë me delegacionin. Rikthehet simbolikisht në vendlindjen e tij për aktorin e Durrës, Xhevdet Feri. Aktori që i dha kinematografisë role të papërsëritshme. Qytetit të lindjes, krenarin që vetëm qytetarët të denjë e të fisëm si ai mund t'ia falin. Besoj se do të kishim dashur të gjithë që gjolla të ishte kështu, këtu, me ne, e të fliste për filmin. Por artistët kanë fatin e madhë që edhe kur largohen, të jenë sërish mes njerëzve, mes nesh, mes spektatorit, me veprën që lënë. Ashtu, Xhoda sot i vjen Durrësit, e po ashtu edhe kinasti Artan Minarolli. Të dy shumë i takojnë tashmë qellit, por filmat e tyre dhe vepra e tyre na takojnë ne të gjithëve. Europe House në bashkëpunim me Bashkinë Durrës, këndin e Bashkimit Evropian, organizuan shfaqjen e filmit Delegacioni në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu në Durrës, ndërsa hyrja ishte e lirë për të gjithë publikun. Filmi i Delegacioni me regji të Bujar Alimanit dhe skenar të ndjerit Artan Minarolli ka arritur të fitojë çmimin e madh Grand Prix në Varshavë dhe vlerësimin si filmi më i miri gjatë në festivalin e Triestes.